dashuri, ty sa të urej. Këto janë fjalët që dëgjohen teksa Alvisa Qari është duke ngar makinën e saj. Ajo është duke u dhëtuar, mos ndoshta ajo e ndjen çdo ditë më tepër mungesën e bashkimit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe sigurisht urren qenien më të bukur që mund të ekzistojë dhe padyshim që urren ndjenjën më të bukur që mund të ekzistojë, dashurinë. Dashuria është shumë e bukur për shumë persona të cilët dinë ta jetojnë, por për Alvisën dhe bashkimin nuk është një fund i bukur, pasi dashuria për ta nuk ka zgjatur deri në përfundim të jetës dhe pikërisht nuk janë më me njëri tjetrit siç nisën të ishin në fillimet e emisionit. Alvisa ka bërë të ditur se tashmë bashkimi është duke ndjekur jetën e tij dhe ajo të sajën, por duket se partneri i mungon dita ditës akoma më tepër. Këtë gjë e ka bërë të ditur vetë ajo në rrjetet sociale, pasi në pas ndarjes nga bashkimi ajo pati disa ditë pauzë në profilin e saj në Instagram, por që tashmë duket se i është rikthyer rutinës së përditshme.